Shtat është numri i qendrave të votimit të instaluara në ambientet e ndërmarrjes së sjelljes kanalizimeve Durrës. Atëherë ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve Durrës është një tjetër ambient ku janë instaluar qendrat e votimit. Ktu gjenden 7 të tilla, të cilat janë funksionale, puna ndajnë rreth më pak se 1 orë nga përfundimi i të gjithë procesit. Ktu kanë votuar vetëm 10% e zgjedhësve. Që nga nisja e procesit në orën 7:00 të mëngjesit të sotëm, nuk janë shënuar incidente apo episode të papëlqyeshme. Kryetari i qendrës së votimit numër 1470, Elton Pastërma, konfirmon për mikrofonin ton se situata ka qenë e qetë. Nga mëngjesi në orën 7 që është hapur qendra votimi deri në këto momente në që ne flasim bashkë, çdo gjë ka shkuar sipas normalitetit, nuk kemi pasur asnjë shqetësim deri në këto momente. Po për sa i përket pjesëmarrjes, si ka qenë ajo? Deri tani nuk është se ka pasur ndonjë fluks siç duheshe, po mirë po duhet themi. Përsëri, më kaj sa jemi. Nga 863 zgjedhës janë të përfshirë në listën e kësaj qendre votimi, deri rreth orës 18 kishin shprehur me votë vullnetin e tyre 150. Edhe në këtë qendra, i gjithë procesi është monitoruar nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike.